Në Kroaci po mbahen zgjedhje parlamentare në kohën e pandemisë së koronavirusit, teksa sondazhet sugjerojnë se dy partit kryesore janë në gardh të ngushtë përfitore. Partia e kryeministit Andrej Plenković, Bashkimi Demokratik Kroat, po shpreson që votuesit të zgjedhin vazhdimsinë drejt Bashkimit Evropian dhe që të dalin nga recesioni i shkaktuar nga përhapja e koronavirusit. Rivali kryesor i HDZ është Alianca Rinisja e udhëhequr nga Davor Bernardić nga Partia Socialdemokratike. Sondazhet tregojnë se të dy partitë do të fitojnë më pak se çerekun e votave, që do të thotë se fituesi i zgjedhjeve duhet të krijojë koalicion që të arrijë numrin prej 76 ulësave në parlamentin prej 151 anëtarësh. Si Plenković ashtu dhe Bernardić janë shprehur kundër krijimit të një koalicioni të gjerë, por analistët thonë se ky mund të jetë opsioni më i mirë që do të garantonte stabilitet në qeveri, e cila do të udhëheqë në kohë të vështirë. Në vend të tretë pritet të dalë Partia Populiste e këngëtarit Miroslav Skoro me rreth 11%. Zgjedhjet në Kroaci po mbahen në kohën e pandemisë së koronavirusit. Ky vend deri më tani ka regjistruar rreth 100 të vdekur dhe mbi 2800 të infektuar. Në dy javët e fundit ka pasur rritje graduale të numrit të infektimeve të reja.